Jo unë bëjmë zelos për diramën kjo, të se pranon asve dhe dirama. Ju dini kontributet e mija për Edin. Edhe për situatën aktuale, mua më vjen keqë, se gjithmoni kam dorëm gjë mua, se kumë këtë gjurë mua të ka dalë mirë kjo gjë. Madje edhe disa diplomatëve, se s'po va them të kam thonë, ore mos ma menim që afe Edin ju. Se i kironi den që ka mirë e mirë Edi, edhe pasaj Edi gabon, edhe pasaj e pësone dhe Shqipria jo vetëm Edi. Se ne kemi dhe halën Edi, të kemi vetëm halën e vëndit që kuptohet është kërësori për mua. Unë t'jem gjelosë. Unë japë dekorat Edi datë me 8 tetorë, vetëm a i të marë datën e qeljes negociatë e Shqipërisë. A i letë mos e pranoj. Si që dha a i dekorata ambasadorve që qeli negociatat vjetë par vjetë, me ti keqëndinë ceremoni. Unë do t'ja japë dekoratën, a i letë mos e pranoj. I letë do t'ja japë urdhin e Skënderbeut. Absolutisht. Ku ka gjë më të rëndësishme dhe unë t'jem gjelos pse do të qele negociatat apo do antarësohet Shqipëria bashkim në Europian. Unë më ilja kam ikur nga kryeministër, se jeni shumë më të rinjë se unë, jo? Kam ikur vetëm për të mos penguar marrëdhënet e Shqipërisë në bashkimin Europian. Sepse kryetari i partisë kur unë isha kryeministër do të të bëhesh president, po ato votat i kishim qik me problemin e për president, për punë e dushkut, edhe unë i thashë, ore, po kryeministër këtë s'le Europa ty, ti po kryeministër, s'ka problemi, apo i ki unë, edhe Shqipëria të eci për para drejt Europës, edhe të bëjnë gjërat mirë. Ku do e dhja unë, që atëre që ne ishim para Serbis e para Malizi, me këto punë të integrimit e Europian, e ishim rrotë më rrotë me Kroacin, sot, të jemi këtu ku jemi. Ku është Kroacia, sa vite ka bashkimin Europian, ku është Serbia, ku është Malizi, edhe ne tani diskutojmë çështje të cilat për Shqipërinë nuk duhet kurrësi të ishin në agendë, as të brendshme, edhe as ndërkombëtare. Kështu që dekoratën bëni gati, ceremoni këtu, ai dashë të vi, dashë mos vi. Se është e bile dy dekorata i takojnë edhe si kryeministër, edhe si ministër jashtë. Po. Tjetër. A përsa i takon, a zotit Basha nuk i jap dekorat, se ai ka braktisur institucionet. Tjetër. Ka gjë tjetër. As Monikës se i ka dhënë besën Lulit, kështu që jemi rregull.